Pavarësisht se grupi strukturuar kriminal në skapin e partis e ka amnistuar Erjon Velin, ky i fundit pranoi më plotësisht fajsinë e tij, por në dallim nga ajo çka ju mund prisnit, ky mram mori dhe guximin të bëj përpjekjen e hapur për të fajsuar për skapin, për djegësin e Tiranës, as më shumë dhe as më pak se Edi Rama. Dhe Edi Rama pa diskutim ka përgjegjësi penale me firmën që ka vendosur për bonusin 8. Por në çdo hallk tjetër, me dokumenta zyrtare, ka një përgjegjës më kryesor dhe vetëm një përgjegjës më kryesor dhe emri i tij është Erjon Veliaj. Erjon Veliaj ka firmosur planin e fizibilitetit me të cilin ka deklaruar leverdishmërin e djegësit të Tiranës, ka përcaktuar 29 euro tarifën në një kohë kur ajo duhet të ishte 14 euro. Ka përgjegjësi të plot penale, sepse ai ka firmosur kontratën dhe aneksin e saj, në të cilën, si që dini, Bashkia e Tiranës merë të gjitha përgjegjësit. Belinda Balluku ka emruar me një shkres të veçant, dy vite më parë, drejtuesin e njësisë së monitorimit të punimeve dhe funksionimit të sipërmarrjes SHARS, që nga dita e emrimit nga zonja Balluku të zotris Henrik Hysenbegasi, asnjë punojës i bashkisë, asnjë drejtori Erjon Velis nuk është paraqitur në njësinë e monitorimit të projektit. Pra ka sabotuar me ndërgjegje të plot observimin, detyrimin që kishte për të monitoruar projektin. Dhe sabotimi ka vetëm një shkak, vjedhjen e të ardhurave që mblidheshin nga taksat e qytetarëve të Tiranës dhe i paguën të bashkia, dhe po kaq të dherave që detyronin bizneset të depozitonin kundrejt tarifave skandaloze.